KGZ bën thirrje që të miratohen ndryshimet në kodin zgjedhor në mënyrë që emigrantët të votojnë për zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Komisioneri shtetror i zgjedhjeve Iliran Celibashi gjithashtu u bëri apel partive politike për të realizuar ndryshimet e kërkuara. Kur na ndajnë më shumë se një vit nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare, Komisioneri Shtetror i Zgjedhjeve Iliran Celibashi kërkoi nga partitë politike që të bëjnë ndryshimet në kodin zgjedhor për të mundësuar votën shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit. Celibashi paralajmëroi mundësinë e mos realizimit të votës së emigrantëve. Nëse kuvendi i Shqipërisë nuk plotëson burshllokun ligjor, sipas urdhrimit të gjykatës kushtetuese, nuk mund të zhvillohet votimi. Nga jashtë. Nuk është përgjësie e KQZ-s me këtë kuadër regulator, kushtetues dhe ligjor për të nxjerë akte në ligjore të cilat do të mundësojnë votimin nga jashtë. Sa kohë që mungon ligji, çfarë akte në ligjor të nxjerësh ti si institucion. Edhe një herë tjetër, Celibashi bëri thirrje politikës për të ndryshuar kodin zgjedhor në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore, i cili ka rinisur punën këtë fillim viti. Nëse do të ngelet ky kod zgjedhor që është në fuqi, natyrisht që zgjedhjet do të bëhen. Nuk di të them se çfarë impakti do të ketë në lidhje me standardin teknik të organizimit të zgjedhjeve të ardhshme. Do të ishte mirë që partitë politike, shumica qeverisë dhe opozita, të angazhohen për të realizuar këto ndryshime sa më shpejt që të jetë e mundur. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka propozuar që votimi elektronik të shtrihet në 5 qarqe, për këtë pret dritën jeshile nga qeveria deri në fund të muajit shkurt, pasi në të kundërt nuk do mund të zhvillohet. Mirë, mbi deklaratat e zotit Celibashi ditën e sotme, mbi atë që pritet ndodh me reformën zgjedhore me komisionet të cilat në fakt janë bllokuar kohëve të fundit, do të kemi një bashkëbisedim me zotin Kristaj Qkume, ish kreu i KGZ-s, ekspert zgjedhor. Zoti Qkume, të përshëndes, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje. Ndërkohë, në një tjetër lidhje Skype, do të kem zotin Bledi Milaqi, Lëvizja Diaspore për Shqipërinë e Lirë. Zoti Milaqi, të përshëndes. Përshëndetje. Do edhe nisim bashkë, duke qenë se deklaratat e zotit Celibashi ditën e sotme nuk ishin as pak optimiste për sa i përket votës diasporës. Keni një koment? Ta e nësi Zoti Qkume dhe pasë të me të nësi. Pa tjetër. Zoti Qkume. Po? Po, nuk e dija më të gjohë. Po, regjia nëse ka të mundur, keni nevojë për më shumë volum, apo jo? Po, më të gjohëni? Jo, jo, më të gjohëni. Më të gjohëni, po. Deklaratat e Zotit Celibashi duket se nuk kanë qenë as pak optimiste ditën e sotme për votën e diasporës, një temë e cila është diskutuar pa fund në studio televizive. Ka pasur në fakt një predispozit nga ana e majorancës, por edhe opozitës për të garantuar diçka të tillë, me gjithë atë problematikat e brëndshme që ofshin këtu edhe zgjedhjet, ato mbledhjet e pazhvilluara kohëve të fundit, duket se do ta pamundsojnë këtë ndryshim në reformën zgjedhore. Në qoftë se nuk do të bëhen ndryshimet në punën e Shqipërisë, ashtu si është deklaruar edhe zoti Celibashi, në zgjedhjet e 2025-s, shtetasit që banojnë jashtë territorit të vendit nuk do kenë mundësi që të votojnë pa qenë të detyruar që të vinë në qendër e votimit të tyre në Shqipëri. Kjo, për mendimin tim, nuk se kushtozohet më shumë nga fakti se nuk mund të projekt ndryshe se janë mundur të gjitha shtigje tashmë me vendit kam një shkëputje me zotin Qkume, nuk e di a kemi të mundur një lidhje më të mirë. Duhet kemë parti politikë të realizuar. Po, zotin Qkume, mund të vijoni? Po, kemi ndërprerje të herë pasershme. Kemi ndërprerje të herë pasershme. Zoti Milaqi, nuk e dija më të dëgjon, unë ta vazhdojmë bisedën së bashku, sa po të rikuperojmë problemet e vogla teknike që kishim me zotin Qkume.
Teknesia të në lidhje me deklaratën e Zotit Celibashi, besoj që Zoti Celibashi ka qenë gjithmonë koherent në deklaratat e tij dhe gjykoj që kjo deklaratë është në vimësi të pozicionit më pashme të KQZ-s, e cila është i qartë. Domthonë KQZ-ja ka pasur një lloj pas vendimit të Këshillit Politik në vitin 2020, ka pasur një lloj legitimiteti të deleguar nga Këshilli Politik pas miratimit ose ndryshimeve të kushtetutës dhe kodit zgjedhor në vitin 2020 dhe më pas ju kalua kjo çështje KQZ-s. Dhe ne dim historinë asaj kohë, dhe që në pjesë e trejtë teknike për realizimin e këtë trejtë kushtetuese, që aso kohë për shkak mungesës vëmendjes politike, qoftë brenda në regulator, qoftë edhe nga parti politike, ne deklaruam këtë çështje ose këtë trejesi të dështuar dhe atëherë ngritëm këtë kaos si padi në gjykatën kushtetuese. Kështu që në këtë kontekst nuk mund të rikthehemi prapë në ato status quo më parë, kështu që prandaj Zoti Celibashi është i qartë që në bazë të vendimit gjykatës kushtetuese, e cila konstaton që ka një boshllok, ekziston vërtet në kodin zgjedhor, parashikohet votimi i diasporës së qytetarëve shqiptarë në vendbanim jashtë Shqipërisë nga vendbanimi i tyre, por që nuk parashikohet mënyra e votimit, mënyra e regjistrimit, mënyra e numërimit dhe gjithë elementet e tjera. Në këtë kontekst gjykata kushtetuese e kushtozon parlamentin për plotësimin e këtij boshllogu ligjor. Tashmë jemi në kalimin e afatit të parashikuar ose vënë nga gjykata kushtetuese, do të thonë jemi në atë fazën ku klasa politike jo vetëm duhet të marrë përgjegjësitë e saj, por dhe tregojë seriozitet ndaj kësaj çështje. Është interesante që kjo deklaratë sot e Zotit Celibashi vjen paralelisht edhe me vizitën e disa nga deputetëve, qoftë të opozitës, qoftë edhe të majorancës në Amerikë, në Kongres. Për shumë është interesante që atje Zoti Çiknuri, si bashkëkryetar aktual i Komisionit të Reformës Zgjedhore, në një takim me kongresmenin Himes, është deklaruar pikërisht sepse kongresmeni Himes edhe në bashkëpunim me ne ka ushtruar person duke i kërkuar me shkres informacion, por dhe duke përcjellë një mënyrë shqetësimin e komunitetit shqiptar në Amerikë tek ambasadori i Shqipërisë në lidhje me votën e diasporës, dhe Zoti Gjikluri bashkë me ambasadorin shqiptar në Amerikë janë shprehur sot që ka një draft, kemi një zgjidhje konkrete, do të thonë madje edhe e kanë shtënduar këtë çështje, ndërkohë që për publikun shqiptar, por edhe për diasporën në veçanti apo edhe neve si grup interesi, Zoti Gjikluri apo edhe anëtarët tjerë të Komisionit të Reformës Zgjedhore nuk denjojnë të japin informacion apo vetë të japin këtë kthejmë përgjigjen, ndërkohë që ne si grup interesi tashmë jo vetëm kemi paraqitur dhe depozituar një draft konkret me zgjidhje dhe me po, Zoti Milaçi, për çfarë kërkoni përgjigje? Për çfarë kërkoni përgjigje? Se për parandez të dyja mbledhjet e paracaktuara nuk janë zhvilluar, ë? Ka pasur vetëm një mbledhje online ku është përcaktuar kalendari i punimeve. Ne jemi në djenjë, por ky draft është depozituar si në Komisionin e Ligjeve, ashtu në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Kështu që në Komisionin e Reformës Zgjedhore, nëse nuk ka zhvillime për shkak të diskutimeve të situatës aktuale në parlament, atëherë do duhej që kjo çështje të kalonte në Komisionin e Ligjeve. Pa marrë parasysh faktin që kjo qeveri, nëse dëshiron të miratoj ligje, brenda 5 minuta mund të miratoj edhe buxhetin e gjithë vitit. Po, meqense jemi këtu. Gjykoj që është mungesë e vëmendjes politike. Po, meqense jemi këtu, doja që të pyesja Zotin Kume. Në kushtet kur kemi problematika për sa i përket këtij komisioni të reformës zgjedhore, kemi grupimin e Zotit Bardhi, Berisha, le të themi kreun e grupit parlamentar Zotin Bardhi, i cili propozon një emër për sa i përket bashkëkryetarit, emër i cili nuk pranohet nga ana e majorancës. Mbledhjet janë bllokuar disa herë, siç e thash edhe pak më parë. Me këtë kod që kemi, Zoti Kume, a mund garantohet vota e emigrantëve nëse nuk do ta bëjmë këtë reformë zgjedhore? Edhe një herë më duhet të përsëris atë që thash përpara. Po. Ndjes. Më i rëndësishmi faktor, më i rëndësishmi faktor që ndikon në gjithë problematikën për cilin po bëjmë fjalë është bulleti politik. Nëse ky bullet politik nuk gjendet dot, që do të thotë Kuvendi i Shqipërisë nuk bën ndryshime, sepse Komisioni Parlamentar për Reformën Zgjedhore nuk funksionon për arsyet që ne deri tashi e dimë. Dhe nga ana tjetër, shprehen parti politike se ne jemi dakord që ta bëjmë një gjë të tillë, por s'po bëjmë dot bashkë për arsyet që dimë. Në kjo është situata. Në Shqipëri ka një rrugë tjetër. Po, cila është ajo? Tjetër që zgjidh problemin. Dhe rruga tjetër është
le të vazhdoj të lejohet, pra, të bjen dakord forcat politike, që gjithë i gjithë të bëj komisioni që ndorë i zjedhin. Ashtu si që ka të parashikuar, sot, kodin zjedhor. Në kodin zjedhor, dy dispozitat që trajtojnë problemin e votimit nga ashtë teritorit të vëndit, vazhdojnë të mbeten në fuqi. Pra, gjykata kushtetuese nuk i ka atakuar këto dy dispozita. As nuk i ka bllokuar, nuk i ka ngrirë, as nuk i ka diskutizuar. Por i ka kërkuar Kuvendit të Shqipërisë që të plotësoj borshllëqet që ka, sepse po ti lezosh ato dispozita. Po, zoti Kume. Ato ka nevojë pastaj për borshllëqet. Borshllëqet, po. Po, pa dashur ty në presë. Në funksion të logjikës për të qenë paksa më i qartë. Pra po thoni, nëse nuk ndryshohet ky kod nga ana e Kuvendit, mund ta bëj KQZ diçka tillë, pra të mbajmë këtë kod të vjetër zgjedhor dhe KQZ të garantoj votën e diasporës apo jo? Po, e bën KQZ-ja, mund ta bëj KQZ-ja, por kur mund ta bëj? Nëse partitë politike janë dakord që ta pranojnë këtë që bën KQZ-ja. Këtu pastaj kemi një problem. Sepse partitë politike bien dakord që nuk janë dakord për asgjë. Jo, jo, midis, po ti shofësh, partitë politike tashti asnjëra nuk ka thënë që ne nuk duam ta bëjmë këtë gjë, po thonë ne nuk mund. Jo, jo, patjetër. Patjetër, po në kuadër të një reforme e cila duhet të jetë gjithëpërfshirëse, kemi disa deputet, rreth 50 deputet, të cilët pretendojnë të kenë bashkëkryetarin. Për arsye se nuk i jepet kjo e drejtë sipas tyre, ata bllokojnë mbledhjet dhe komisioni nuk është zhvilluar. Edhe një herë, nuk është ky problemi që po diskutojmë, apo jo? Ky është problemi vetë. Dhe për këtë un kam mendimet e mia se sa dhe si në shmënyrë mund të kapërzet ose duhet të trajtohet kjo çështje. Problemi është, në qoftë se do të vazhdojmë të ndodhemi në kushtet ku Kuvendi i Shqipërisë për arsye që ne vetëm të tash. Po. Nuk do të mund të veproj dot, nuk do të bëj atë që i ka kërkuar gjykata kushtetuese për të plotësuar borshllëqet. Në kushtet ku si tash pak më përpara. Vendim gjykatës kushtetuese nuk i atakon, nuk i jep poshtë, nuk i ngrin dy dispozita, të cilat të tilla siç janë shkruar, kanë ngarkuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të bëjë të gjithë atë që quhet boshllëk dhe që është në fakt boshllëk dhe që për mua që në kohën kur ato janë hartuar si tilla, unë i kam kundërshtuar dhe në mënyrë të vazhdueshme i kam kundërshtuar sepse nuk mund të ngarkohet Komisioni Qendror të Zgjedhjeve me detyra kaq me pesh shumë të madhe politike. Por ama mund ta bëj. Klasa politike, partitë politike. Por në qoftë se edhe një herë ato bien dakord dhe thonë po vazhdo, atëherë. Celibashi, shumë ta që bën dhe vetëm këtë mund të kërkojmë të bëjë Celibashi, është vetëm të hartoj draftet e akteve në ligjore dhe pasaj vendimi për to është tek regulatori, i cili është, si shdijet, me përfaqësim politik. Ndaj tem që në qoftë se gjejmë dot fjalën në Kuvendin e Shqipërisë, le ta gjejmë partitë politike fjalën tek rregullatori. Në 2021-shin nuk u bë votimi nga ashtë teritorit të vendit, jo se kishte boshllëqje dhe s'mund të veprojë dot, por sepse rregullatori nuk ra dakord që ta angazhojë në punën për plotësimin e atyre detyrimeve që rridhin nga mënyra se si janë formuluar dy dispozitat përkatëse nëpërmjet vendimarrjes për aktet në ligjore që i përgatitet Celibashit. Pra, rrugë ka. E kuptova. Ajo që pengon, nuk është situata, është vullneti politik i mungua, i deklaruar nga çdo palë, por çdo palë fshihet pas deklaratës. Edhe i tjetër duhet ta theksoj, dhe ta theksoj jo më për partitë politike vetëm dhe për ata, por sidomos. Zoti Kume, ishit shumë i qartë. Po, ishit shumë i qartë. Tani unë kam një pyetje, sepse ju thatë, partitë politike duhet bien dakord që këtë çështje ta zgjidhë KQZ. Është gjithë përfshirës nëse bihet dakord vetëm zoti Damian Gjiknuri dhe zoti Enkeleda Libeaj? Por në qofë se ata që janë në KQZ dëgjojnë Damian Gjiknurin edhe Alibejn, s'ka qa problemi ka? Jo, pa tjetër se ata janë bashkëkryetarë, po si që dim ka edhe pretendime nga grupi parlamentari Partisë Demokratike. Edhe njerë, jo në cilësia bashkëkryetarëve. Tu nuk bëhet fjalë për bashkëkryetarë, nuk janë bashkëkryetarë që mund të delegojmë në tonë se bëjmë ne, po ta bëjë KQZ-ja. Jo, janë kryetarët e partive politike. Kryetarët, që duhet të deklarojnë. Ata duhet të deklarojnë. Po. Dhe për mund të mosarojnë në një tjetër. Edhe në qovë se bëhet kjo gjë. Edhe në qovë se. Jo vetëm kjo, po edhe në qovë se bëhet në Kuvendin e Shqipërisë. Praktikisht, vota, ajo që sunohet,
në përmjet votimit nga jashtë territorit të vendit, do të jetë shumë shumë larg nëse do votohet 2025 objektivit që synohet të arrihet. Pse? Dhe këtë nuk e diskuton asnjë deri sot nga përmjet. Po? Bien dakord, por në fakt bien dakord që ta bëjmë në mënyrë të tillë që të mos ketë asnjë efekt, sepse asnjëra nuk e ka kundërshtuar kushtin që vendoset sot në kodin zgjedhor, që është i shkruar në kodin zgjedhor, në bazë të cilit që të kesh të drejtën të votosh në jashtë territorit. Po, po, po. Duhet të kesh regjistruar adresën tënde në adresarin ku në Shqipëri. E sot adresarin në Shqipëri e kam përdorur, ka regjistruar adresën tyre rreth 12.000-13.000 shtetas që mund të votojnë, që të tillë kanë potencialisht të drejtën të aplikojnë dhe të marrin të drejtën për të votuar nëse ndoktohet edhe kuadri në ligjor për ose plotësohen për shtiket nga kuvendi i Shqipërisë. Por çfarë janë 12.000, 15.000 votues? Ku bëhet fjalë për 1.200, 1.500 votues? Pra bëhet sikur zgjidhet problemi, deklarohet sikur po janë dakord për të votuar me shtetasit nga jashtë territorit të vendit, ndërkohë që praktikisht dhe në qoftë se edhe një herë, dhe në qoftë se e mbyllin atë që kërkon fikata kushtetuese, nuk do të kemi praktikisht asnjë rezultat. Mundësit që të regjistrohen zgjedhësit pas këtë pjesave të ligjit për adresarin e shtetëve që punojnë jashtë territorëve adresarin e emigrantëve janë shumë të vogla. Por më tepër që janë rënduar akoma më shumë sipas mendimit tim me atë kushtin që është vendosur, që në qoftë se ke më shumë se sa një shtëpi bani në pronësinë tënde, duhet deklarosh adresat e gjithave që ke, dhe thua që unë banoj në filan vend pastaj. E di se çdo thotë kjo të kërkosh. Pra, krijon konfuzion. Po. Që mos të sa shtëpi ke dhe ku i ke adresa. E vështirë. Po. Pra, edhe psikologjikisht një problem shumë të madh, po të mos bërë të detyrim që ligji e konsideron të nevojshëm. Pa e bërë të gjë, nuk mund të votosh dot. E kuptuam, shumë i qartë. Është një farsë e bukur, e këndshme, shumë e mirë që klasa jo politike ditë ta bëjë dhe e los për mrekulli. Po, zoti Milagji, zoti ku me thot farës politike, u ndal pak tek implementimi, tek mënyra se si du të garantohet vota e diasporës. A ke një koment në lidhje me këtë pjesë? Pa tjetër, pa tjetër, bje të cilë dhe kortë në zotin Kume, ma dhe mund shtoj që Shqipëria ka një demokraci, është një, më thëmë, ne flasim për gjithësi për demokraci në tranzicion, për në vërtet është një demokraci e dhunshme. Po të referohemi vendeve të Amerikës Latine, të shtuquar duhet demokraci të dhunshme, po të marrim parasysh edhe eksperiencën që kemi pasur për gjatë situatës sjelljeve e dhunën që është ushtruar, dhunën që ushtruar në parlament, karakteristike këtyre demokracive dhunshme, është që në lidhje me votën e diasporës apo atë votimin nga jashtë, zakonisht e pranohen ose shprehen me deklarata në mbështetje të kësaj të drejte, por e vonojnë zbatimin e saj. Dhe kjo është par ekzelon, dhe më thëmë shembulli Shqipërisë. Më thëmë Shqipëri, si që tha zote Kume, në deklarata, dhe më thëmë të gjithë klasa politike e shqiptare është kampionë, dhe më thëmë në vetë vete, kurse në hapa konkrete, për realizimin e kësaj të drejte, janë shumë brapa dhe madje janë, dhe më thëmë, në atë fazën e injorimit të parë. Po, e kemi të kaluar këtë pjesë, palët janë dakord për votën e diasporës, si do të implementohet, si do të jetë garantuar, ajo është pyetja. Po, si që thazë të kume, çështja e realizimit votës diasporës nuk është vetëm çështje e kuvendit. Po neve do të thënë që në fillim, neve kemi jemi shprehur për një trujez gjithë përfshirë të gjithë aktorëve politik, por dhe institucioneve të ndryshme, si Akshi për shumë, si Ministeria Jashtme, Ministeria Brëndshme, kemi të bëjmë një kontingent të madhë qytetarë, do të thënë tashmë 1.7 milion banorë, ndoshta edhe më shumë, edhe vetë problematika për shumë regjistrimit lidhet me besueshmërinë ndaj institucioneve. Kemi të tjetërsim dhe vjedhje me dhënave, një mungesë komunikimi me qytetarët jashtë Shqipërisë. Pastaj pikërisht ajo vonesa e zbatimit që përmenda në demokracitë të dhunshme është pikërisht dhe kjo. Në thënë, futja e kleçkave të tjera ose vështirësimin e procesit qoftë të regjistrimit të adresave, pikërisht edhe për të krijuar një lloj hezitimi tek qytetarët. Nga ana tjetër kemi tentativën për shembull të partisë pushtet për shtrirë atë dorën e saj të ndikimit dhe të trisnisë tek diasporat ose komunitetet diasporake të mëdha, si për shkakun në Greqi. Ne kemi në Greqi për shkakun emërimin e oficerëve të diasporës, kemi përzgjedhjen pa asnjë lloj zgjedhje për shkakun të përfaqësuesve të KKD-s, antar ose individ të cilët bëjnë, si thon, propagandë me qeverisë dhe mundet nëse pas nëse qeveria thotë ok, jo, edhe për votën e diasporës po bëj një projekt pilot, për shkakun siç u bë projekt pilot i votimit elektronik,
të bëjë një projekt pilot për shumë provokime diasporës nga Greqia. Siç e bën për shumë ajo edhe pa ai eksperimenti ishte për shumë karantinimi detyruar për qytetarët nga Maqedonia e Veriut edhe Greqia. Kështu që kjo, domethënë situata aktuale në lidhje me këtë të drejtë kushtetuese është që klasa politike nuk është as pak e drejtë, nuk është as pak në lartësinë e duhur, domethënë të përgjegjësisë së saj, madje domethënë totalisht e papërgjegjshme në lidhje me qytetarët e saj. Ne jemi për shkak nuk kemi asnjë informacion lidhur me censusin, me rezultatet e censusit. Ne gjithmonë jemi referuar do të jemi në qershor rezultatet përfundimtare. Po, janë duke u procesuar. Ne jemi referuar gjithmonë rezultatet për shkak ose si to numrimet e 2020-s, edhe nisemi gjithmonë nga premisa që janë diku 1.7, 1.8 milion banorë, 1.3 milion banorë me të drejtë vote me vendimin jashtë vendit. Në kohë që kjo shifër mund të ketë shumë më madhe. Jemi në raport për shkak të sa është sipas jush? Me diskutuar që banojnë më thënë po zakonisht, në thënë fatë e shikisht fitë që shdo vit largohen 30.000 dhe 50.000 qytetarë nga vendi. Po të referohet me për shumë 1.8 milion në 2020, do është ta mund temi që sot jemi diku 2 milion banorë jemi në vendbanim një ashtë Shqipërisë. Që që jemi në ato fazë, ku do është ta qytetarët në vendbanim një ashtë Shqipërisë janë më shumë se sa qytetarët brënda Shqipërisë. Dhe për këtë arsye, domethënë edhe vetë, kjo nuk është vetëm thirrje ndaj si ton klasës politike, sepse ne këtu jemi lodhur tashmë, por që është dëshirë ndaj gjithë komunitetit diasporës që të sensibilizohen, të rrisin presionin ndaj profesorëve të tyre në parlament, ndaj profesorëve diplomatik në vendet përkatëse ku janë, të rrisin zërin e tyre dhe të kërkojnë të drejtën e tyre kushtetuese, qoftë edhe me kushtozimin e tyre në procese të tjera, për shembull si sjellja e investitorëve dhe më radhë. Po. Zoti Milagji, nëse nuk bëhet si pasojë e kësaj reforme zgjedhore vota e diasporës, pra garantimi i saj, zoti Kume e tha, mund ta bëj me konsensusin e partive KQZ. Ju do të shtroni presion ndaj KQZ-s? Po ne jemi gjithmonë, domethënë neve fatmirësisht gjithmonë, domethënë zotin Celibashi dhe KQZ-n e kemi pasur në këtë kaos partnerën e mbështetjes. Nuk është se kemi pasur sepse çështja siç u përmend në fillim, nuk është se ka mbetur tek KQZ-ja vetvete. Çështja ka mbetur si mungesë e vullnetit politik në rregullator. KQZ-ja në bashkëpunim me ne si grup interesi dhe grupe tjera interesi nga diaspora në ato tre teknike draftoi tre drafte. Drafti i parë që i adreson të çështjen e regjistrimit, ku përfshihet patjetër regjistrimi i adresës dhe kërkesa, domethënë që çdo qytetar shtron ose i drejton KQZ-s me dëshirën për të votuar, siç është në Kosovë, por që ky draft si thon mbeti pa një lloj mendimi, pa një lloj reagimi dhe pa një lloj aprovimi në rregullator. Kështu që gjykoj që në vetvete patjetër ne jemi në bashkëpunim edhe në komunikim me gjithë forcat politike, por gjykoj edhe ne si lëvizje në këtu jemi shumë të drejtpërdrejtë që tashmë topi nuk është tek KQZ-ja, topi është tek klasa politike. Tek e sugjerova si alternativë të fundit, nisur nga ajo që tha zoti Kume. Patjetër, ne në 4 vite e ekzistencë kemi treguar që jemi lartësinë e duhur, qoftë në seni kritik do opozitarë në vetvete, jemi lartësinë e duhur për të bashkëpunuar për të realizimin e këtij drejti me gjithë forcat politike, edhe në institucionet përkatëse si KQZ-ja apo dhe Ministrisë e Linjës. E kuptova. Zoti Kume, kam edhe një pyetje tjetër gjatë fjalës së tij. Zoti Celibashi ditën e sotme shprehu një prej shqetësimeve. Në fakt, depolitizimi i administratës zgjedhore është shumë i rëndësishëm, sipas tij. A mund të arrihet kjo në zgjedhjet e ardhshme? Nuk besoj që të arrihet gjë e tillë, sepse është shumë larg interesit të partive politike një veprim i tillë. Ndërkohë, do të ishte shumë e dëshirueshme për mua që të bëhej. Mund të bëhet, pavarësisht se... Ka bëhet vetëm me vullnetin e partive politike kjo? Pa tjetër, ato i vendosin një gjithë të tjilë marë. Gjdo gjë që me shkruhet në regula si pasilë zhvillohen zhjetë të këne, është përgjësit e drejt e partive politike vendoset atje në kuvëndin e Shqipërisë. E ato nuk e duan që të eqin dorë për këtej, plus që japin argumenta nga më të ndryshme pasaj, qoftë njëra parë, qoftë njëra para tjetër, dhe këtu kam parasysh atë se si dhe në çfarë mënyre u trajtua dhe cili që fundi i gjithë diskutimit që u bë në kuadrë të punës që bëri këshilli politik, në qofë se ju kujtohet, edhe për këtë çështje, pra për depolitizimin e administratës zgjedhore. Është shumë e vështirë që të bëhet, por kaj sa që shumë e vështirë, kaj dhe për mua është e mundshme që të realizohet dhe sa do që të bëhet nesër, ne atje do të shkojmë. Dhe kjo do të shkojmë. Dhe nuk mund të jetë për mua.
ajo rruga që kemi që kanë kërkuar dhe kemi pilotuar deri tashti, pra të heqim njeriu dhe të lëmë pajisjen që ta administrojë procesin zgjedhor, pra nëpërmjet përdorimit të teknologjisë së informacionit në zgjedhje. Nuk është kjo rruga. Në fund fundit teknologjia e informacionit komandohet të gjitha nga njeriu. Dhe në qoftë se ne kërkojmë pastaj që punën e njeriu ta zvendësojmë nga alfa deri te omega me pajisjen elektronike, as nuk mund ta bëjmë dot një gjë të tillë, pavarësisht se çfarë sot jo inteligjenca artificiale e të tjera e tjera, përveç pastaj të mos harojmë koston e lartë që ka. Absolutisht, e tha edhe ditën e sotme zoti Celibashi. E artikuloi edhe këtë gjë, por e artikuloi duke thënë që ne kemi bërë projekte pilot, po. Projektet pilot janë të suksesshëm dhe na tregon që ne mund të ecemi. E gjitha varet nga vullneti, nëse duam apo jo, ta shtrim më tej përdorimin e teknologjisë dhe nga kostoja që ka. Unë ndaj një mendim ndryshe pak nga Celibashi për këtë gjë. Për mua, dy projekte pilot, sidomos ky i fundit, po, ishin teknikisht suksesshëm, Top. Që teknologjia e informacionit dhe mënyra se sa dhe aftësia tonë për ta përdorur, pra i qytetarëve për ta përdorur, atë që ka ofron teknologjia e informacionit nuk është problem. Janë në nivel të tillë zhvillimi që mund të përdoret edhe në procese të tilla masive siç është procesi. Po, ama do minimumi 6 muaj apo 1 vit para përgatitje, tha zoti Celibashi, nëse duam që ta eksperimentojmë në 5 zona. Patjetër. Ato janë të zakonshme, ato kërkesa janë gjithmonë të zakonshme dhe mirë është që të respektohen si të tilla. Por projektet pilot nuk kanë kaluar një test tjetër, që është shumë i rëndësishëm. Nuk kanë kaluar testin politik. Projektet pilot kanë dështuar politikisht. Dhe të gjithë ata të cilët e rekomandojnë ose futen në diskutim në përgjigje të pyetjes a ta përdorim apo jo teknologjinë e informacionit, diskutime që janë zhvilluar ka hershëm këtu tek ne, kanë thënë e para dhe mirë gjitha është që ju që do të merrni vendimin për të përdorur teknologjinë e informacionit, duhet të keni besim te teknologjia. Nuk është teknologjia që krijon besimin tek procesi, po ju duhet të keni besimin teknologjia për të patur proces, një proces të pranueshëm deri në fund. Kim tash se cili është qendrimi politik ndaj përdorimit për herë të fundit të kësaj teknologjie në zgjedhjet e kaluara në Elbasan e të tjera, dhe u tha që edhe kjo teknologji u manipulua. Kështu që përdorim teknologjin për të hequr mundësinë njeriu, pra komisionerit, që të manipulojë dhe të keq administronte procesin e votimit dhe të numërimit, apo jo. Dhe tham që dhe teknologjin e manipuluam. Pra, ku vajtëm, gjerë vicios, shkuam aty ku ishim, tek fillimi, ndërkohë harxuam disa miliona. Kështu që për mua nuk është harxhimi milionave për të gjë. Ishi di qartë. Në fund fundit nuk sjell gjë të gjë çfarë. Ka efekt shumë të mirë, po, për nxjerrjen e shpejtë të rezultatit, po jo për procesin e votimit. Qytetarët mund të shkruajnë letër, klikon në ekran, vetëm kaq është pushim. Rezultati në nxjerr shumë shpejt. Po ne mund ta nxjerrim rezultatin shpejt në një rrugë tjetër, xhanëm. Jo duke harxhuar miliona e miliona, por shumë më pak se sa kaq. Le të shkojmë. Mirë, po manipulimin e minimizon, zoti Kume? Manipulimin? Jo, nuk e minimizon. Da. Nga do të minimizon, në shkupti manipulimin. Tha që vende aji tekniku dhe voton të merë ditë të kartat dhe voton të. Kjo është manipulimi, kush më kur voton, dikush i për tjetërin. A o ta kështu, që kjo ndodhi. Kështu që të shdo me thënë, atë ka një rrug tjetër. Të si në skapë se mos të esim në këtë rrug. Të vemi në atë mënyrë të administrimit të votës, pra procesit të votimit, si që e kemi patur për para zjedhjes 2003-shit. Pra, në qendrën e votimit të dali rezultati, pra të numëron votat në qendrën e votimit dhe mos të shkojnë, të numëron në mënyrë të përqendruar. Në krahasim me situatën kur u morë vendim për zjedhjet 2003-shit, ndryshimet janë, kolosa, janë shumë të mëdhaja. Sot nere, gjithë punën e komisionit të qendrës e votimit e kemi të monitoruar online, me kamera, përshkim me kamera, një. E dyta, nuk bëhet më fjalë për ato mënyrë sjellje kur hiqe kuti dhe vi një kuti si që dikur bëj, sepse s'kishte drita policët bërë kështu, pra nuk jemi më në të njëtën qasin në të gjithën sjellje ndaj këti procesi. Po. Dhe e gjitha kjo pasaj, e shoqëruar edhe me ndryshimin e formulës, mos këtë komisioner partjak, pare, o të këtë tre komisioner, tre nën punës, të administrimit të procesit votimit, në qendrën e votimit,
të emruar në të tillë, prej rregullit pasaj s'ka probleme e gjejmë, por në parim duhet të rënë dakord nga komisioni që doli zgjedhjen. Nëpërmjet dhe duke përdorur një database të krijuar prej tij, me njerëz që kanë kërkuar të marrin përgjegjësi dhe të realizojnë përgjegjësi të tilla dhe përpasoj, edhe trajnojnë dhe certifikojnë për ta bërë të punë, por që në rekrutimin e tyre, në pranimin e kërkesës të ketë një varg kërkesash, të cilat unë dikur edhe i kam paraqitur me shkrim, për shembull, një ndër kërkesa ka qenë, ti mund të jesh nesër administratori trajnuar i zgjedhjeve, i trajnuar nga komisioni qendror i zgjedhjeve, por nuk do të jesh antar i partisë, nuk do të jesh komisioner, bile kam thënë. Ish komisioner i në zgjedhje e panshme i ndonjë subjekti politik. Dhe ti se sim ka thënë sa njerëz. Ndërkohë s'ka vullnet për ta bërë një gjë të tillë. Kështu që në fund të gjithë se u zgjata pak, në fund të gjithë se duhet ju pyes edhe për diçka tjetër edhe kemi mbritur drejt limiteve. Kërkon shumë para dhe nuk sjell asgjë në aspektin politik. Kjo për sa i përket votimit elektronik, i cili siç tha edhe zoti Celibashi duhet minimumi 6 muaj një vjet kohë, po duke marrë parasysh konfliktet e brendshme, duket se do të kemi shtyrje edhe në pikpyetje në fakt vihet e gjithë kjo reformë zgjedhore. Toja dy pyetje gjithashtu zoti Kume për sa i përket Shqipërisë një zonë elektorale. Është një sugjerim i dhënë nga ana e Partisë Demokratike Zyrtare. Do të ishte në dobi të zgjedhjeve në Shqipëri, Shqipëria një zonë zgjedhore në gjykimin tënd si shkreu i KQZ-s, një mendim tëndin pasaj edhe zoti Milaçi. Jo, unë nuk jam për këtë gjë, përse? Nuk jam dhe argumentat pse, sepse nuk realizohet ajo që në emër të cilës e kanë kërkuar, e kanë propozuar edhe propozuesit e kësaj. I parashysh, kanë propozuar Shqipëria një zonë elektorale dhe votimi me lista të hapura, 100% të hapura. Po. Dhe të gjithë të gjë e kanë justifikuar që qytetarët të mirë përfaqësohen, që vota qytetarëve të ketë vlerë, apo në vlerë të barabartë në shkrimin e saj mandate dhe përpasoj institucionit del para kuvëndi Shqipëris të jetë proporcionalisht sa më mirë i përfaqësuar në të vullnetin qytetarëve. Pse nuk realizohet kjo objektiv si pas jush? To të dyja bjen desh me njëra tjetër. Në qofë se do kemi një zonë elektorare dhe lista 100% hapura dhe që do të mandatin e deputetit nga lista e 120 deputetëve të një subjektit caktuar, do ta marrë ai që kam shumë vota para përfituese, apo jo, se do rinditen sipas vota para përfituese, si ta merr mendja, Do marrë më shumë vota para përfituese një kandidat që është këtu në Tiranë, apo një kandidat që është në Tibër ose në Kukës, kur votuesit në Tibër janë shumë pak se sa votuesit në Tiranë, pra edhe mbështetësit janë shumë pak, mjafton që një vot para përfituese të marrësh më shumë këtu në Tiranë nga i Kukësit. Ikën ata të kukësit. Pra është matematike thjesht po thoni. Po. Pra bjen ndesh me njëra tjetër. Një e dyta. E propozojnë proporcionalin e kombëtar, por ndërkohë për ta realizuar këtë gjë, as ata s'kan fushë dot. Nuk e bëjnë dot. Pse? Pse? Çfarë duhet për të realizuar diçka të tillë? Duhet 93 vota në kuvendin e Shqipërisë për ta realizuar një gjë të tillë, sepse do të kërkojë ndryshim në kushtetutë të Republikës. Kurse në qoftë të se mbahet po ky sistem, sistemi proporcional dhe rajonal, dhe Shqipëria ndahet në 4 rajone zgjedhore, dhe jo në 12 rajone zgjedhore, gjë që është plotësisht e mundshme për të bërë tashti, më përpara nuk bëhej dot, sepse duhet të futesh në kushtetutë, të shohësh kushtetutën. Por kushtetuta u ndryshua në 2020-ën dhe u hoq nga kushtetuta dispozita që detyronte ndarjen e Shqipërisë në njësi zgjedhore në numër që i koreston një ndërdarje teritoriale administrative të vendit, që ishte ose 12 qarqe, ose 61 bashki. Ta shmë sësh kjo, orë shkruetur në kushtetut, që ndarja në njësi zgjedhore është objekt trajtimi dhe vendimi në marrë vendimi në kodin zgjedhore. Pra, letëm bjen dakord që në kodin zgjedhore shkruet. Shqipëria ndarjet në 4 rajone zgjedhore. Dhe to 4 rajone zgjedhore do kemë përfaqësim e tyre. Unë i kam bërë dhe logaritë, sepse kjo është një produkt që unë e kam dërguar në kuvendin e Shqipërisë të tillë, 27 deputet veriu Shqipërisë, 34 Tirana, 36 do t'i ketë Durrësi, Elbasani, Korça dhe 38 Fieri, Vlora, Saranda dhe Përmeti. Pra, është ndarje, natyrisht që ndarje me numër mandatës që do ketë çdo rajon është për të respektuar atë ligjin e proporcionalitetit,
dhe në të mënyrë duke patur dhe me lisa të hapura qytetarët, jo vetëm që do kenë të secili nga këtyra rajone. Pra, në gjithë Shqipërinë do të jenë mirë të përfaqësuar, por edhe të përfaqësuar nga ai që ndua në përmjet gotës para përfaqësuar të tyre. Pra, lisa të hapura, 4 zona zgjedhore. Po, 4 zona zgjedhore me lisa të hapura. Po. Është një ndër formulat më të mira, sepse është më lehtë e bëshme si e tillë. Po. Këtë dhe formulat të tjera, përpojnë ndryshe në kushtetutë të tjera. Zoti Milagji, Shqipëria një zonë zgjedhore, 4 zona zgjedhore me lisa të hapura, si që propozoi Zoti Kume. Territoriale për votën e diasporës, ne kemi kundërshtuar këtë, më thonë, me një qëndrim shumë të fortë, sepse para kjo bie në kundërshtim me kushtetutën dhe parimin e barazisë midis votës së shqiptarëve të atyre që jetojnë brenda dhe jashtë Shqipërisë. Nga ana tjetër, ka një lloj manipulimi të opinionit publik apo vetë keq kuptimi, sepse ka shprehur sot për shumë zotë Gjafa, por më parë dhe zoti Alibeja apo zoti Gjignuri, që është një model i përhapur, ndërkohë që ky modeli i votimit ose të pasur të një zonë ekstraterritoriale është një model që unë kam bërë një studim për këtë çështje për gjithë vendet e rajonit dhe vendeve të anëtare të Bashkimit Evropian. Mbi 19 vende i mundsojnë votime ose e mundsojnë votimin nga jashtë për zonën zgjedhore ku më parë qytetari ka qenë regjistruar. Një pjesë tjetër pastaj, dhe këtu është një pakicë si Italia, për shembull, Rumania apo edhe Maqedonia Veriut kanë një model që ose i përcaktojnë një numër 3 dhe ose 4 vendesh në parlament në varësi të pjesëmarrjes nga diaspora, ose dhe si Italia për shumë, për komunitetet tradicionale diasporake të tyre si në Amerikën Latine, Amerikën Veriore, apo dhe në ato vende ku ka si tonë komunitet tradicional diasporak nga Italia, ato kanë përcaktuar në Senat, në tonë diku 3 apo 4 vende për diasporën. Por neve, diaspora shqiptare nuk është diasporë tradicionale, nuk po plasim për abreshën, diaspora shqiptare është diaspora e re, në tonë si ajo e diaspora e larguar pas shembjes në tonë të komunizmit në vjetër, apo dhe diaspora e larguar tash në vjetë veçare në fundë, dhe është një diaspora e re, një diaspora që si ka shkëputur kur lidhjet qoftë si thon ato të bashkësisë si thon me vendin e anë të vendimit apo dhe lidhjet fajtësore politike të gjitha me radhë shumë e lidhur si thon me vendimin, kështu që në këtë kontekst është një model, ky modeli i zonës së si thon ekstraterritoriale është një model që krijon konfuzion, por dhe nuk reflekton fuqinë dhe numrin në raport me qytetarët që jetojnë jashtë Shqipërisë. Dhe nuk arrin atë që tha zoti Kume, nuk arrin qëllimin, si thon, pse neve po lobojmë për çështën e votës diasporës. Çështja e votës diasporës dhe realizimi i saj fillon që thjesht një lloj ndryshimi në rrugën sonte të sistemit politik në Shqipëri. Po, në kushtet që jemi në fakt mund ta bëj diçka të tillë. Jo, as pak, sepse nëse ne për shumë do të kemi 3-4, si tonë përfaqësues nga diaspora, dhe në këto 3-4 për shumë, si që përmendëm më parë, kanë tentativa nga qeveria në pushtet për shumë, që shtrin dikimin e saj edhe në komunitetet në laja, si në diaspora në Greqia apo në Itali, mundet për shumë që kjo të dalë një fiasko dhe një lojë farse. Në thëmë dhe madhjet humbi dhe peshën vota e diasporës, nërkoj që nëse diaspora voton për listën shumë emrore, për atë listë, si thonë, të 120 deputetëve të renditur, për zonën ku ajo ka qenë më përpara regjistruar, nëse unë për shkak të nga Durrësi, jam, si thonë, kam një lidhje shpirtërore me atë vend, një problematika të atij qyteti, si thonë, dhe identifikohem me listën shumë emrore të asaj zone elektorale, atëherë votoj nga vendbanimi im këtu për atë listë. Unë nuk mund të votoj për një listë abstrakte virtuale, si thonë, edhe ajo vote ime të reduktohet, si thonë, në qoftë në raport shifrash me, duke di, 137 për shumë deputetët tjetë të zgjidhur brenda Shqipërisë. Dhe, si thash, për opinionin publik, modeli që po promovohet nga, si thonë, qoftë Partia Socialiste, qoftë Partia Demokratike me zonën Alibeja, është model që nuk është model i përhapur në Evropë. Modelet e përhapur në Evropë në shtetet anëtare të Evropës është modeli që diaspora ose gjestarë në vendbanim jashtë vendit të origjinës votojnë me post, vota e tyre shkon me post në vendin e origjinës. Po, po, a debat në fakt, votimi me post, duke qenë se dim që pjesa më e madhe e drejtuesve të institucioneve në Shqipëri vinë nga partia, po jo?
gjitha elementet teknike zgjidhen, nëse do duan, domethënë debate dhe të gjejmë probleme, domethënë asnjë, si thon, asnjë mënyrë votimi ose zgjedhje nuk është 100% e sigurt, të ndodhi ku me përmendje problematika e votimit elektronik, ne kemi shumë në lëvizje gjithë ekspertët në nivel ndërkombëtar të sistemeve të votimit elektronik. Edhe si thon për opinionin publik vetëm Estonia sot e kësaj dite e ka të integruar këto modele. Ndërkohë që asnjë shtet tjetër ka eksperimente, ka modele pilot, por asnjë shtet tjetër nuk ka realizuar këtë. Vjen Shqipëria tash me problematikat e saj, edhe fut si thon eksperimente, projekte pilote, ndërkohë që si ka fare kapacitete teknologjike edhe të kontrollojë në këtë mënyrë pas procesit nëse ka pasur ndërhyrje, manipulime në sistemin e dhënave. Paralelisht kemi tjetërsimin e dhënave në i Albania, domethënë janë disa pilotim ose eksperimente që bëhen në këtë kontekst, ndërkohë që besueshmëria e popullsisë apo dhe votuesit për institucionet si thon që merren me menaxhimin e monitorimin e zgjedhjeve është shumë e ulët. Që në këtë kontekst ne jemi edhe kundra, ata ne dhe kemi ushtetur gjithmonë në mënyrën e votimit me postë, sepse Shqipëria nuk e ka kapacitetet teknologjike për realizimin e kësaj çështje. Po. Mbetet ende në fakt për të diskutuar përsa i përket implementimit, po le të japim hov edhe rrugtim reformës zgjedhore në radhë parë, sepse ky është problemi shqetësor dhe shqetësimi i qytetarëve për te kambeve politike. Zoti Kumet, përshëndes, zoti Milagjit, përshëndes, faleminderit shumë për kohën.